Përshëndetje nxënës së dashur, mirë se po takohemi së bashku. Sot për klasën e 7 në lëndën e fizikës do ta zhvillojmë një sinë mësimore, veglat për matjen e disa matësive fizike. Ju edhe në orën e kaluar i keni mësuar matësit fizike dhe njësit e tyre. Keni treguar që matësit fizike janë gjatësia, masa, koha, temperatura, intensiteti i rrymës elektrike, intensiteti i dritës dhe sasia e substancës. Po ashtu, keni folë për se cilën madhësi fizike, se si është simboli i asaj madhësie, cila është njësia, po ashtu dhe cili është simboli i njësisë. Pra për gjatësinë, simboli madhësisë është shkruaj me L, njësia madhësë është metri dhe simboli njësisë është M e vogël. Madhësia fizike tjetër e cila është masa, kemi thënë që simboli i madhësisë e masës, falni, shkruaj me më të vogël, njësia e masës është kilogrami, simboli njësis e shkruaj me kg. Koha, simboli madhësis e kohës shkruat me të, njësia madhës e kohës e dim që është sekonda, simboli njësis shkruat me s. Temperatura, simboli i madhësis të temperaturës është të e madhe, njësia madhës është kelvini, dhe simboli njësisë është me K të madhe. Intensiteti i rrymës elektrike, simboli i madhësisë është I e madhe, njësia e madhe e intensitetit të rrymës elektrike është amperi, dhe simboli njësisë është A e madhe. Kalojmë tek intensiteti i dritës, që simbol të i madhësisë e intensitetit të dritës shkruhet me I V, njësia kemi kandelen, dhe simboli i njësisë shkruhet me CD. Dhe madhësia fizike e fundit, e cila është sasia e substancës, simboli i madhësisë shkruhet me N, dhe njësia madhëse e sasisë së substancës është moli, simboli njësisë shkruhet me mal. Po e emërtojmë veglat madhëse gjece për katër madhësit fizike të para, pra për gjatësinë, masën, kohën dhe temperaturën. Pajisjet e thjeshta që përdoren për matjen e madhësive fizike quhen pajisje madhëse. Kështu, pajisje madhëse është shiriti metrik, vizorja e të tjera. Ndërsa pajisjet më komplekse apo të ndërlikuara që shërbejnë për matjen e madhësive fizike quhen instrumente madhëse. Po i vrejme edhe me foto, ku si pajisjet e thjeshta është shiriti metrik, dhe vizorja, ndërsa si pajisje më komplekse apo e ndërlikuar është ampermetri. Pra atëherë, ku qëndron dallimi në mes pajisjeve madhëse dhe instrumenteve madhëse? Qëndron se me pajisje madhëse kemi me bë vetëm matjen, shambull, me vizore mund ta masim gjatësinë e librit. Ndërsa me instrument matës kemi shambull këto ampermetrin i cili shërben për matjen e intensitetit të rrymës elektrike. Karakteristika themelore të instrumenteve matëse janë. Vlera e ndarjes së shkallës është vlera e distancës ndërmjet dy vizave fqinje në shkallë. Rangu i shkallës është intervali i shkallës ndërmjet vlerës minimale dhe maksimale që mund të matet nga instrumenti. Saksia e instrumentit matës zakonisht është e barabart me vlerën e ndarjes më të vogël të shkallës së tyre. Ekrani numerik apo digital, instrumentet të cilat janë digitale, posedojnë ekrane numerike në të cilat let i lexojmë vlerat numerike, dhe fundit si karakteristik është vlera mesatare matjeve. Matjen duhet ta kryjmë disa herë dhe ta llogarisim vlerën mesatare të madhësisë që kemi matur. Se cili instrument matës e ka shkallën e vetë. Në shkallë janë të shënuara vlerat numerike dhe njësit matëse. Në vizor dhe shiritin metrik, këto janë vizat e vendosura në një distancë të barabartë dhe se cila e ka vlerën e vetë. Vlera numerike lexohet në shkallën e instrumentet ose në ekranin numerik. Vlera e ndarjes së shkallës është vlera e distancës ndërmjet dy vizave fqinje në shkallë. Pra, këto në figurë, po e vërejmë
se vlera e ndarjes së vizores është 9A, 1 cm largësia në mes vlerave, 9B, 0.5 cm dhe 9C, 1 mm. Instrumentet matëse përdoren për të matur vlerat numerike të matësive fizike. Instrumentet matëse mund të jenë edhe numerike apo digitale. Shembull për matjen e gjatësisë, instrumenti matës është metri. Pra në foto kemi një model të instrumentit matës që është digital. Ndërsa, nëse kemi të bëjmë matje të gjatësive të vogula, atëherë instrumentet të cilat i përdorim për ato matje janë vizori amenonjus dhe mikrometri. Në fotën e parë po e vrejmë që kemi vizorin menonjus, në figurën e dyte kemi mikrometri mekanik, do të thotë që ne duhet i bëjmë matjet edhe në bazë të shkallëzimeve të gjejmë gjatësinë e atij trupit të cilin e bëjmë matjen, dhe në fotën e tretë po e vrejmë mikrometri digital. Që në këtë rast neve na lehtëson punën dhe kemi shumë atlet më ardhë deri tek rezultati me pa gjatësinë e atij trupit të cilit jemi duke e bërë matjen. Ju e dini që çdo trup ka masë. Atër vjen pyetja se çka është masa? Masa është madhësi fizike. Masa paraqet vetin e përhershme të trupave. Nëse na pyesin neve sa kilograme kemi masën e trupit tonë? Ne themi për shembull, unë kam 53 kg, varësisht se secili se çfarë mase kemi. Po si e dim këtë gjë? E dim pasi që jemi matur në peshore. Atëherë, çfarë është peshorja? Qenka, instrument që shërben për matjen e masës. Ekzistojnë lloje të ndryshme të peshoreve. Kemi peshorën e cila matë me anë të dërhemve, apo ndryshe që thonë e themi peshore mekanike, dhe peshore elektronike apo peshore digitale. Pra në foto po i vrejmë disa modele. Në rastin e parë kemi peshore me anë të dërhemve, në figurën e dytë kemi peshore ushqimore, në fotën e tretë kemi peshore digitale, dhe në rastin e fundit kemi peshore digitale për masa më të mëdha. Masia fizike radhës është koha. Si e matim ne kohën në jetën e përditshme? Sigurisht me orë. Pra, ora qenë ka një instrument matës i kohës. Ekzistojnë lloje të ndryshme të orëve. Kemi orë mekanike dhe digitale, telefoni me enqur, si dhe kronometri. Pra, këto qenë ka instrumente matëse të kohës. Këto në figurë po e vrejmë një orë mekanike, po e vrejmë orë digitale, si dhe kemi një kronometër mekanik. Koha është madhësi fizike me të cilën e masim momentin kur ndodh një ngjarje apo ndodhi fizike, apo zgjatjen e asaj ndodhie. Pra, ndryshe mund të themi që paraqet intervalin kohor ndërmjet fillimit të ndodhisë dhe mbarimit të saj. Si i dallojmë trupat për nga nxehtësia? Kur themi që një ka trupi nxeht dhe trupi ftoht. Po besoj që të gjithë ju e dini që në bazë të temperaturës e bëjmë dallimin në këtë rast. Por, a mund ta dim temperaturën e trupit vetëm me anë të prekjes? Jo, sigurisht. Atëherë, neve pa tjetër, na duhet instrumenti matës i temperaturës që është termometri. Kemi lloje të ndryshme të termometrëve, varësisht se çfarë temperature kemi për të matur. Kemi këto lloje të termometrave. Termometër me merkur, apo termometër mjekësor, termometër për matjen e temperaturës së dhomës e të tjera. Po e vrejmë në foto që kemi një lloj të termometrit mjekësor, që është në rastin e parë, dhe në rastin e dytë kemi termometër dhome. Termometër digital. Këtë rast janë llojet e termometrave të tjerë. Që në këtë rast të termometër digital, kemi termometër që tregon vlerën numerike, termometër mjekësor, termometër për matjen e temperaturës e një pajisje të caktuar. Në rastin e parë, po e vreni që kemi termometër mjekësor me vlerë numerike, që na tregon
direkt se sa e kemi temperaturën e trupit. Termometer për ndonjë pajisje të caktuar kemi në rastin e dytë, dhe në rastin e tretë, po besoj që në këtë kohë që jemi, po ai se çdo ditë kemi këtë lloj të termometrit me anë të cilit ne po e masim temperaturën e trupit tonë. Termometer me alkol. Me këtë lloj termometri mund të masim temperaturën e dhomës, por edhe temperaturën e jashtme. Për matjen e temperaturës më të ulët se 38.83 gradë Celsius, përdoret ky lloj termometrave, pasi që pika e ngrirjes së alkoolit është rreth -114 gradë Celsius. Po e shihni edhe në foto. Detyrë shtëpie. Për detyrë shtëpie, keni dy pyetje. Tregoni cilat janë matësit fizike, themelore, dhe cilat janë instrumentet matëse të tyre. Dhe pyetja e dytë, tregoni shembuj të matjes së secilës matësi fizike dhe qëllimin e matjes. Kaq kishim për këtë njësi mësimore në zënë së dashur, uroj ta keni kuptuar njësin, deri në takimin ton të radhës, mirë mbetëshi.